Eu sunt doi. Sunt mai mic și thank you. Shumë zete edhe këtu, po, nuk dhja që me vesh të sajla nga puna edhe s'po gjeja diçka tjetër edhe vesh ato të gjata. Ajo lodhë? Jo shumë, jo. Tu s'lodhësh. A të kuqe mbaje, se duhet e kuqe, kur zish këto. Qa shka nga tjera, po fustan? Nuk të dhe dy gjoj, bërtit. Nje, e ma ic. A, ok. E bukur është në gjyra. Kena tjera. A me majt? Majt, e mu pëlqen. Do vishti sot në mbremje pra. Okej. Sot do qmëndësh... E diti që e kuqa qmënd demin? Si është ajo me demin? Po, me kuqa. Po, ajo është akrep. O njërë, sot në ta nuk të të me hi në lajtë. Bunin. E të dodu shumë. Kam këtë majitë e se du që i kështu. Po e bukur është ajo. I kam arratë që i në majtë. Po, kjo shumë e bukur. Qa do gatoj për drek, as vet nuk e di do bëj një pan makarona. Një pasta. U majsoj, a do mësosh të gatoj? Këtë vazën më kam bërë dhurat për shtëpi. Shoqet, edhe se di ku e ka bërë, ku e ka ndjerë. Edhe këtë kjo... Po, ajo duhet. Se e vesh me gjithë shka. Faleminderit. Faleminderit njerëzve këtu. Faleminderit Ide. O majësore, do të bëjmë një loj. Do të bëjmë sot... O njerëz, sot ka me konë loj fishëm i mirë. Në më duke si nga nga truar. Dhe bëjmë sot? Jo, sot dhe bëjmë darë, po tani, di që do në bëjmë, doa të bëjmë këshu. E kam bërë, se kam bërë? Po, blertë. A më të gjënë? Në, që bërë. Êshtë këshu, do me thënë, ja ta shpjegoj.